firma Sava Bilqa është një ditë shumë e madhe për rishfizuesit e ujit të pishëm të fshatit të Novës, sepse jemi dëshmitar që e 4-5 vitet e fundit me vërtet ka pas peripeti shumë të mëdha për të furnizuar këto banorë në ujë të pishëm, pasi që të Novës është pjesa më veriore e ujësjellësit tonë dhe sa herë që mungon ujë, atëherë e të parët janë ata të cilët e jetojnë mungesën e ujit. Besoj se këto muajt e fundit kemi arrit pak a shumë të zbusim furnizime me ujtë të pishëm, mungesën ujtë të pishëm, me po prapë nuk kemi të knaqëm dhe me nënshkrimin e kësaj kontrate dhe me përfundimin e këti projekti, besoj se do të zgjidhet problemi i ujtë të pishëm në fshatit të Novës, duke pas parasysh edhe tendencët për hapjen e një pusi të ri, dhe thonë në tërë qytetin e Bujanovësit do të përmisohet dukshëm me furnizimin me ujtë të pishëm, po ashtu shpesojnë që edhe Tërnovësi do të zjedhë për një kohë të gjatë furnizimin me ujë të pishëm. Në planin e punës të ndërmarrjes komunalia, me premtimet e themeluesit gjithësisht komunës, kemi paraqitur hapjen edhe një pusi në qendrën tjetër distributive në Luçan, dhe besoj se edhe për banorët e fshatit Luçan të ri, por edhe për Tërnovësin do të jetë një ndihmës shtesë për të u bë përmisimi me furnizim të ujë të pishëm në fshatin të Novës. Pra, kjo edhe njëherë për e theksoj se është një akt shumë i rëndësishëm dhe një ditë e madhe për furnizimin me ujë të pishëm të banorëve të fshatit të Novës.